Μίρς ευήνει είναι μια ακόμα βίντεο τεκτή κανάλι. Παρά σε τφιλόιμ του ατ' φαλεμτερό είμαι λύσιν και με μοτιβόν σούμ να κτοντήτ εδε παρουθήμα ακόμα μια χέρ, μπαίνει subscribe, μπαίνει δίνει like παρ' πληθέν και βίντεο εδε φιλόιμ! Σι τσποσίφνη, για μου ξύρνει η Ιταλή πως έισαν γρετσί βάιταν τζάμπο. Τζάμπο είναι ντουτσάν και κάτω στο λόγιο εμπρέντα, κα βέσια, κα λόντρα προ καλαμάι, κα γέρα προ σπί. Εδε κίστε εδε τρούκο, γέρα και τελούε, να τσμή με σουμ του ούλτα. Εδώ ψή ότι προβόη, μπάσε τη τσκά σου με μυρ. Εδε για βλέν, ουμ προβέτε, προφέρω ότι απ' μου πακλέ και τμάρνει προδούκτ μυρ, σε σαν τσκόι τα χαρτζόι σουμ λεκ, ντουκέτε και είναι κουπτουάρε, δεν καβίδε την ρόβακτε τζέ. Ξού τη βάει τα τέμορα, σαν σουμ γέρα και σαν μοντσίτ μαρ. Και ότι προβόει, τζάμπο είναι σιπρί, εντί και κάνε τέκ, που νούγε δίκο τι έτερ κάνει, Ιταλίνου κα, εδε, και όνο κουμπλή και νσούν, πόρ, πάρτε να κάνω, μόνο σύντου σκοί γκρετσίτ, μπλε γερά και ντουα, ξούτσα, κάνω κτού εδε φατούρον, και ότι μούντα με τιωθέν τσμί, με τσάκα κουστούαρ του στο ιτζέ, νορμαλίζω το φιλόγια με μια πράιμερ. Por nuk ishte primer, në këtë moment kam në fytyrë veç kremin e ditës, e di që dukem pak jo fort mirë, po dhe lirëmi shpresoj t'jemi mirë. Kështu që detyrimisht do filloj me fondotintën. Kishte vetëm dy ngjyra. Unë mora ngjyrën që quhet ivory, ishte ngjyra me hapur. Ta shofi dhe kështu në të pasyra. Ja, nuk është shumë e mbyllur për mua, jam e sigurt. Po... Dhe japëm një mundim, dhe provojmë base shumë i reber. Edhe po një vajzë ka këtë ngjyrë, edhe tjetë një super fondotint, dhe ja vlej. Atër e hapa. Bashkë me këte, ka marrë edhe këte beauty sponge. Të shofëm si do jetë. Normalisht përdor një beauty sponge të Real Techniques, që për mua është një loj si beauty blender, po kushton më pak. Ajo që përdojnë unë gjithmonë është të marë, është kjo këtu. Kushtojnë 2 bashkë 14 euro, ndërsa kjo duhet këtë kushtuar 2 euro, po si shikimi parë është pak i fortë. Nuk e di po e vini re, po kjo ullet më kollaj, kjo është me e fortë në krasi me këte. Dhe e lagë njëherë, jutë në një minutë. E lagë a beauty sponge. Nuk u rritë shumë, thëmë drejten, e është akoma e fort, shikoni krasimin, kjo u rritë shumë, edhe shumë e butë, kjo shumë e fort, kështu që nuk kam fort besim, që do dalë të qëka e mire dhe do desha shumë, se janë shumë të shtrejnë të beauty sponge. Harova t'ju them që kjo markë, quhet Victoria, më duke që është një markë turke, ashtu kam dëgjuar që është një markë turke kjo Victoria që kanë gjambot, unë nuk e kam parë në do një vend tjetër, në base edhe existon vend tjetër, po unë nuk e kam parë për vetën time, është këshu e mbyllur. Edhe shpresojmë që... Lutën i për mua ju lutën. Ozo. Më banë erë bojën që luim shpinë. Tani. Më banë shumë erë të keqë, vërtet, po jeni një njëri që më duron erët, e shumë e keqët, se unë i duroj edhe kjo, e vura apo nuk e vura, është një loj, nuk bërë jazje. Do... Kjo është shumë e fort, e si kur i bini vetës me diçka të fort, nuk është për përdorimin që thot që është. Do provoj të hapë njerë me këte që përdorë normalisht, shofëm po ka të ndryshim nga kjo anë. Qare ve, që nuk e ve është një loj, vërtet nuk ka... Nuk e bërë jazje. Nuk kam vulluar asë një gjë. Shukoni këtu që kam edhe një pucër. Po mundohem për sëri, po me timen, ose e dini qarë.
Do provoj me këtë këtu, që i ka ikur kjo, normalisht ekziston. Provoj me furë që mos ndryshon gjë. Nuk besoj, po. Unë do e provoj. Është më keq me këtë, mos e bëheni të partën ujë e thithë që ngelen copë, ka të balli im. Duket. Ben... ngelet si tip copka, nuk e di si ta them. Edhe ngelet si tip pulla. Nuk besoj që ja vlen ta vazhdoj. Jo. Kjo, nga unë, është jo. Nuk bari asgjë. Kjo këtu, është po jo. Më vjen shumë keq se sa filluam, nuk filluam mirë. Edhe këto janë lekë të hedhura. Ta dim. Është shumë e fortë. Në përgjithësi mban produkt Beauty Sponge, ta dini që në përgjithësi mban produkt brenda, e thithin produktin. Në përgjithësi ndodh kjo. Po kjo mban më shumë se sa do mbante normalisht, kjo që përdor çdo ditë, edhe bezdia më e madhe që është e fortë edhe nuk bën kush e di çfarë pun. Do vazhdoj me concealer. Kjo markë quhet Moda. Kështu që është një markë tjetër, ajo është si buskuq. Unë nuk i preferoj concealer në këtë mënyrë të bëra, të them drejtën. Okej, pak mban erë, po mban erë të mirë. Mu kujtojnë mban erë, ashtu si mban erë trukot e mamit, kur isha e vogël edhe mirë një gjërat që luet mami, kremi i pudrë që përdon të mami, mban të këtë erë. Nuk e di. Këtë më kujtovim. Do aplikoj në një tre këndësh, poshtë syve. Mundojmë gjithmonë mos prek pjesën që janë vizat, se nuk kam rrudha akoma. Ti ta ve concealerin të aplikoj poshtë pjesë që janë vizat, se pa e aplikovi direkt atje, do ngjelet gjithmonë brenda. Çado që të bëni gjithmonë do ngjelet aty brenda. Po e këto. Edhe do ve pak të puçra që kanë. Edhe të kjo, shenjat. Edhe do marr pra beauty sponge-in tim. Është shumë e thatë, edhe bëra gabim që aplikova, edhe tani po e shtyp. Bëra shumë gabim, duhet sa ta kisha aplikuar, ta kisha fshirë me beauty sponge-in. Duhet të them që nuk është shumë e keqe, po shumë e keqe. Si ngjyrë nuk është e keqe. Por nuk është një produkt i mirë, sepse edhe kjo ngelet sikur ke pulla, nuk e di po duket te kamera. Por unë që shoh nga afër me pasqyrën, shoh gjithë pjesën këtu, concealerin, korektorin, e shoh në çdo vend. Edhe sepse nuk e kam aplikuar te pjesa e vizave si u thash, duket shumë ndryshim i madh nga pjesa e vizave me pjesën poshtë, edhe pse kam çuar concealerin me sfungjerin edhe te ana e vizave. Duket shumë ndryshim i madh, nuk ka si një korektore, sikur ke vënë vërtet llaç. Na tallën çunat, po. Kjo është tamam ashtu. Vazhdojmë po me këtë markë Moda. Ka marrë një laps për vetullat. Nuk kam provuar asgjë nga këto si të shihni. Një herë e parë që provoj edhe una. Kështu që bëni pak durim. Ka këto dhëmkat këtu, që të krijni vetullat, edhe pse do preferoja, është gjë e mirë, se po nuk e diçka tjetër, mund të përdorësh këta, po nuk e gjithësi përdor, do ju tregoj, përdor këte loj, nuk e di po duket, përdor këta, është më kolaj, për mua më ndihmon më shumë e mi kre më mirë vetullat. Nëse, e hapëm si ngjyrë, mirë më duket, për momentin. Shofëm. Okej, nuk është keq, nuk është fare keq. Po shkruan, edhe duket. Dhe të fshi pak. Dhe fshi pak me timen, që të zbusë ngjyrën. Por ka gogja ngjyra. Ben gogja pun. Bërë edhe vetullën tjetër. Më pëlqen shumë kjo produkt, se është shumë i butë si laps, se ka lapsa që i vën kështu të dërmojnë derisa të nxjerrin ngjyrën, kjo e nxjerr ngjyrën sa e prek,
Më pëlqeu shumë. Dhe përdor në përgjithësi. Contour palette, ka contour, ka highlighterin, ka edhe rouge. Është prap Victoria, si ishte edhe fondant tinta. Po, është shumë komode. Se po bën punë, mund ta marrësh me vete në udhëtimet, edhe ke 3 me 1, nuk ke nevojë të marrësh 3. Kjo gjë më pëlqen shumë. Dhe të shofëm se kështu duket mirë, po e hapa dot. Ah, ok, u hap kollaj. Dhe një... Kjo është highlighteri. Shumë gjyrë. Inshallah del edhe te lëkura kështu. Ka shumë, bje shumë produkti. Dhe me thënë, që do me thënë produkti që bje shumë, bje shumë. Në gjyra kësaj që mora vajti e kënde dhe kënde, kjo si gjë nuk më pëlqen. Dhe shkum pak se... Dhe fillojmë. Okej, nuk është me mira që kam provuar, po për një fillestar që nuk do në të hargjoj shumë lek, ose nuk din t'i përdor këto produktet shumë mirë, është shumë e mirë, që ka ngjyrë, nuk ka atë ngjyrë mbam që do të trembe nisa ta vini në lëkurë. Për mua është një produkt mesatar. Për një fillestar, unë do thoshe që mund të provoj. Do marë edhe rouge, blush, me këta pinelin, dhe pak të molzat. Nuk më pëlqen fare për të molzat. Ka shumë fallout do me thënë që bjen. Nuk më pëlqen fare të molzat. Që si kur ven highlighter të molzat, fare. Nuk e di po e mund të shikoni se keq që u be. Do me thënë nga nga që kam contouring, është mirë, nuk kam problem. Për nga nga që vura blush, do mundohem të fshi pak. Jo, nuk do i rekomandoje këta si blush, po si highlighter besoj do ishte e mirë. Mora shumë produkt. Mama mi, unë bu shpia. Edhe... Përlojnë. Do të hap pak dritën e pasyurës time, që të kuptoj. Këshu... Shumë e mirë është si highlighter. Duket, nuk e di sa duket e kamera, po ja u garantoj që shumë e mirë. Shumë e mirë, më pëlqen shumë. Edhe desha një highlighter në të ngjyrë, që kisha një roz, edhe desha një highlighter në ngjyrë pak më të hapur. Dhe pak këtu, pak fare, pak këtu. O zotë, shkon shumë. Dhe pak këtu. Dhe buza. Kjo është... Për mua është një palet shumë e mirë, ishte shumë e lirë, do ja kem lënë çmimin poshtë, po ja vlen edhe contour, edhe highlighter, ja vlen tepër, edhe këta mund ta përdorni si highlighter rose, si rouge nuk ja vlen, si blush nuk ja vlen. Po më pëlqevi tepër, edhe këta do e mbaj, edhe këta do e përdor që këtu e tutje. Do vazhdoj me eyeshadow, do e the mund se e di në anglisht, po tani në shqip nuk e di si quhet. Edhe është paleta nude, është nude. Mora këta që po është e mirë do edhe për dit. Më pëlqen këto ngjyrat më të thjeshta në përgjithësi. Vjen bashkë me këta që nuk e di po e përdorni njëri, po e përdorni, mos e përdorni, që nuk ju ndihmon fare. Do filloj me këta që të bëj pjesën këtu që duhet gjithmonë të jetë pak më e zbutur. Do marr këtë ngjyrën këtu. Edhe kjo, do me thënë, ngjyra kësa i shkon anë mban, edhe të kjo. Gjë që mua nuk më pëlqen. Vazhdoj me ngjyrën e dytë. Do marrë një ngjyrë pak më të erët. Do shkoj të kjo e para fundit këtu. Edhe do e vej, do filloj që këtu poshtë, edhe do e vej këtu. Veç këtu, do se këse pjesën këtu, ja pjesën lartë.
që të duket syri pak më i madh. Të kam sytë e vegjël. Edhe pse po e provoj prap, nuk shoh ndryshim të madh nga ngjyra e parë që ishte pak më e hapur me ngjyrën e dytë. Po do vazhdoj të provoj. Sepse i kam paguar këto produktet, e dua t'i bëj të punojnë. Nga ngjyra e errët, do marrë edhe prap edhe pak të poshtë. Do marrë edhe këta këtu, që është pak më e hollë. Edhe do marrë këtë ngjyrën që është shumë e hapur këtu. E do e ve në mes të syrit. Do e ve kështu. Edhe ka ngjyrë shumë të bukur. Okej. Për përdita do e përdorja. Për shembull që të shkoj në universitet, që nuk do luem shumë rend, ose që nuk do vë një produkt shumë të shtrenjtë që të ik në universitet. Po më është mirë, e po jeni fillestar, po ja them edhe një herë, si kjo, si edhe kjo, po jeni fillestar, janë shumë të mira, që mos harxhoni shumë lekë, derisa të mësoni, të mirni dorën, edhe pastaj mund të shihni gjëra të tjera. Do vazhdoj me këta këtu, që është edhe penel, edhe rimel. Është bëmbam, është ezez, shumë mirë. Bërë edhe syrin tjetër, e di që nuk i kam bërë si motra, po, hajde, si ku shumë rirat para. Më pëlqeu shumë, unë do mbaj, kur do mbaroj ta jo imja, do vazhdoj të provoj këte, edhe po hap edhe rimelin. Është pak i trash, pak e madhe më duket, se kur një rimel është i madh, është më kollaj që të bëheni pis, sa më i hollash aq më mirë është për juve. Po do e provojmë. Thotë që është për volum. Po thjesht ngjyros pak çerpikët sa i jap thjesht një ngjyrë, nuk i jep volum, as nuk i zjat kush e di çfarë. Thjesht i thekson pak, po juve ju pëlqejnë që ti keni natyrale ose po keni çerpik që janë të mdhënë vetë. Nuk është e preferuara ime. Thjesht ishin të lira, ndoshta ti provoja, se më pëlqen të provoj produkte të lira, e prap disa më pëlqyen. Tani do vazhdoj me produktin e fundit, që është një lip gloss, thotë që është mat, do me thënë që nuk ka shumë dritëshim, që thajt edhe bet mat. Është po nga marka Victoria. Ah, kemë banë shumë erë të mirë. Erë vanilje me karamele. Ah, shumë erë mirë. E të shofëm. Më pëlqen shumë, edhe ngjyra më pëlqen shumë. Edhe u aplikua direkt, nuk e kalova 2 ose 3 herë që të nxjerr këtë ngjyrë, nxori ngjyrën vet kollaj, do desha të kisha pak lapsin para, se kjo gjë mua më ndihmon. Po si ngjyrë më pëlqen shumë. Atëherë, kjo ishte video. Gjërat e mia të preferuara janë eyelineri, domethënë pjesa poshtë e kësaj. Më pëlqevi shumë lip glossi. E më pëlqevi shumë, po shumë highlighteri. Tepër më pëlqevi ky highlighteri. Ja vlejnë këto tre produkte, për mua do i blija përsëri për të më mbaronin, sepse janë shumë të lira edhe bëjmë punë që do bënte një produkt më i shtrenjtë nga këto. Shpresoj të kem ndihmuar. Edhe po vajtet në xhambo edhe i provua të më thoni po ju pëlqeven edhe juve këto si produkte. Jam bërë pak më njëri. Shpresoj të ju ketë pëlqyer kjo video, shumë faleminderit që më ndoqët edhe te kjo video, ju puthë e shifemi javën tjetër!